Një familje nga fshati Çegran, nga dita e sotme po vazhdon jetën në shtëpi të re, fal kontributit të njerëzve human që kanë marrë përsipër që asnjë familje nga ky fshat të mos mbetet pa kur mbi kokë dhe pa gjërat elementare për ekzistencë. Hyrja në shtëpi të re u shoqërua me një lutje për begati për këtë familje, që deri dje ka bërë jetë me plot sfida dhe të mundimshme. Allahumma rabbena ya rabbena taqabbal minna innaka antas samiul alim. Organizimi vjen nga lëvizja rezistente e Çegranit, e cila para disa ditëve lëshoi solemnisht edhe dy shtëpi të tjera që janë ndërtuar për familjet me status të rrezikuar social. Rezistenca, me këtë rast i falenderon të gjithë bamirësit që ndan nga të mirat e tyre financiare për të rehatuar edhe një familje të këtij fshati në një streh të sigurt. I falenderojmë të gjithë dashamirët, bëmirës, që me pasurinë e tyre kontribuan në gëzimin e një familjeje nga Çegrani. E falenderojmë edhe bashkëvendasin ton që i dhuroi vendin ku ndërtuar shtëpia, bashkë me një shumë të konsiderueshme të mjeteve financiare. Kjo shtëpi, me mbi 90 metër katror, e ndërtuar në një hapësirë prej 400 metër katror, rrin vlerën prej mbi 30.000 euro e kompletuar deri në përfundimin final të saj. Në emër të kësaj iniciative, publikisht ju falenderojmë përzemërsisht të gjithë juve të nderuar vëllezër dhe motra që qëndroni gjithmonë në krah të çdo organizimi dhe iniciative që ndërmerret në Çegran dhe më gjerë, nga ku i kanë publikuar emrat e të gjithë donatorëve si dhe shumat e mjeteve financiare që kanë donuar. Kujtojmë se aksionet bamirëse gjatë vitit 2020 shënojnë kulmin e sukseseve të kësaj lëvizjeje, ku me kontributin e njerëzve bamirës që veprojnë në mërgim, por edhe atyre vendor, kanë arritur të ndërtojnë 4 shtëpi të reja për 4 familje me status të rrezikuar social, ndërsa u rinovuan edhe 2 shtëpi të tjera që nuk i plotësonin kushtet elementare për jetesë. Dhe për të paraqitur solidaritetin në vepër, arritën të grumbullonin mjete për ndërtimin e një shtëpie nga Çegranasit në Shqipërinë e goditur nga tërmeti. Lëvizja Rezistenca në Çegran u themelua nga rinia e këtij fshati si një nevojë banorëve për të rezistuar dhe për të penguar punën e një gurroreje që kishte filluar në territorin e këtij vend banimi. Veprimtaria e kësaj lëvizjeje nuk ka pushuar edhe gjatë periudhës pandemike, duke ju ndalë në ndihmë njerëzve që ju cënohej ka fshata e gojës. Apeli tyre për të gjitha fshatrat është vetëm të bashkuar jemi të fuqishëm. Ajo që i karakterizon aksionet humanitare të kësaj lëvizjeje është transparenca. Në çdo iniciativë, ata në mënyrë publike evidentojnë donatorët dhe shumën e mjeteve të dhuruara. Jepet llogarie detajuar se ku shpenzohet çdo denar dhe në këtë formë kanë arritur besimin e njerëzve bamirës që tashmë nuk ngurojnë të përgjigjen sa herë që paraqitet nevoja.